Zonja dhe zotrin, mirë mbroma, të dashur miq dhe armiq, edhe për ju mirë mbroma. Sot do të flasim për një temë që ka më shumë nostalgji se sa histori, ose për disa mund të ketë shumë nostalgji dhe për disa shumë histori. Ne kalojmë shpesh në këtë hapësirë, dikur të mbyllur, por jam i bindur që shpesh herë, shumica e popullit ton nuk di dhe nuk ka informacion se çfarë bëheshe për jetën brënda blokut. Ose ato informacione që janë botuar, janë pak deri diku të manipuluara, kështu thonë disa nga njerëzit ose nga kokat kyçe kryesore që kanë jetuar për vite të tëra brenda blokut. Do të ndjekim tani, para se unë të nisë bisedën në studio, me një zonjë shumë të nderuar, një insert hyrës, një insert shpigues, se çfar ka qenë bloku për Shqiptarët dhe për Tiranën dhe kush ishin njerëzit që jetonin brenda ti, e ndjekim dhe kthehemi në studio. Për pjesën më të madhe të qytetarëve të Tiranës, bloku është lagja më në modë dhe më i gjallë e kryeqytetit. Për guida turistike ai është vendi që rekomandohet për një drink në orët e vona të natës dhe për të kuptuar jetën vibrante të Tiranës. Pak qytetarë kanë njohur atë si zonën e ndaluar ku jetonin drejtuesit e lartë komunistë dhe ku merreshin vendime politike. Por si lindi bloku dhe cila është historia e tij? Më po shpjegohet historia e lagjes, prej nga Enver Hoxha, dominoi me dorë të hekur Shqipërinë për gati 46 vjet. Blendi Fevziu në librin e tij mbi Enver Hoxhën thotë se historia e bllokut është shtet interesante, një imitim i Kremlinit, por që shërbente njëkohësisht edhe si stil jete, edhe si rang hierarkik, edhe si ndërtim i kultit të individit. Historia e bllokut fillon në nëntor të vitit 1924. Liri Belishova, e dërguara e qeverisë provizore që do të vinte nga Berati, u befasua kur dëgjoi se komandanti ushtarak i Tiranës Mehmet Shehu kishte menduar për të gjitha. Pas një qëndrimi të shkurtër në Hotel Dajti, drejtuesit kryesor do të vendoseshin në një lagje krah bulevardit të ri, krejt përballë kryeministrisë dhe legatës britanike. Enver Hoxha do të qëndronte në shtëpinë e inxhinier Belotit, një italian i larguar nga Shqipëria, ndërsa Xoxhe në një shtëpi për bri. Bloku përshkohej nga një rrugë drejt, që në një anë mbaronte në bulevard dhe në tjetrën në një prej rrugëve të sapo hapura të Tiranës së Re. Hierarkia në blok ishte e qartë. Aty rinin familjet e antarëve dhe të kandidatëve të byros politike dhe të kryetarit të presidiumit të kuvendit popullor. Nuk lejoheshin antarët e qeverisë që nuk ishin antarë të byros politike. Në librin e tij mbi Enver Hoxhën, Blendi Fevziu thotë se deri në vitin 1927, rruga që kalonte përballë shtëpisë së Enver Hoxhës ishte e hapur, që nga ai vit ajo u mbyll dhe me kalimin e kohës bloku filloi të marrë edhe rrugët paralele. Në vitin 1935, bloku ishte një lagje prej afro 151.400 metra shkatror. Vilat, mobiljet dhe pajisjet brenda tyre ishin pronë shtetërore. Udhëheqësit që banonin ato paguanin qira mujore në shuma të reduktuara. Ata paguanin faturat e ujit dhe të energjisë elektrike, por nuk paguanin faturat e ngrohjes, të mirëmbajtjes dhe të merremetimeve ose rikonstruksioneve të banesave. Qeraja për disa shtëpi shkonte gati në 2000 lek. Fevziu në librin e tij Enver Hoxha shkruan se jeta në blok është një ndër temat e ndaluara, por edhe më misterioze në Shqipërinë komuniste. Ruajtja e tij bëhej me aq fanatizëm sa pushteti në Shqipëri filloi të konsolidohej edhe përmes martesave të brendshme dhe lidhjeve të krushqisë, lidhje që nisën qysh herët në ditët e para të krijimit të tij, duke shkuar edhe në brezin e dytë, e madje edhe në të tretin, siç dëshmon Bashkim Shehu, djali i ish kryeministrit për 27 vjet të Shqipërisë, Mehmet Shehut. Në librin Vjeshta e Ankthit, botuar në Paris dhe në Tiranë pas daljes nga burgu në vitin 1991, ai e përshkruan kështu rrjetin nepotik të bllokut. Kjo u shfaq që në fillimet e këtij pushteti, ku
kur filluan të hidhen vargë vargë radh radh krushqit brenda tij. Kësisoj, që nga Enver Hoxha që lidhi krushqi me Gogonushin, duke i dhënë vëllait të këtij të fundit mbesën e tij, e pastaj te Hysni Kapo, gruaja e të cilit është motra e Alqi Kondit dhe e Piro Kondit, i cili është baxhanaki i Manush Myftyut, motra e të cilit është gruaja e Pilo Peristerit dhe po kështu, motra e Ramiz Alisu, bë gruaja e Reis Malilez, motra e të cilit është gruaja e Xhafer Spahiut, kurse gruaja e Bilbil Klosit është motra e gruas Ramiz Alis. Të gjithë këta antar të byros, Komitetit Qendror ose Ministra dhe Zëvendës Kryeministra, dhe nga martesat e njerëzve të pushtetshëm, sikurse më së shpeshti nga çdo martesë, lindën fëmijë dhe këta fëmijë u rritën dhe dikur u erdhi mosha edhe këtyre për të martuar. Dhe kështu u martuan e bia e Adil Çarçanit me të birin e Manush Myftiut. Thuaj se njëkohësisht u fejua i biri i Enver Hoxhës me të bijën e vëllait të Ramiz Alis, por edhe Kadrias Biu u lidh me Enver Hoxhën, kur të bijën e Enver Hoxhës e mori i vëllait të shoqit të një mbeset të gruas së Kadrias Biut. Të njëjtën gjë dëshmon edhe nusja e djalit të vogël të Enver Hoxhës, Liliana Hoxha, në një intervistë të vitit 2010. Krushqit në blok ishin të gjitha alianca politike, por paksa të studiuara që të mos bëheshin në gradën e parë. Për shembull, te antarët e byros, midis fëmijëve të antarëve të byros, por të bëje që një djalë të marrë mbesën e tjetrit e me radhë, dhe të gjitha martesat u kryen brenda blokut. Pjestarët e blokut kishin një trajtim special, personel shërbimi, shitore, ku mund të merin ushqim dhe veshje perëndimore, një seri vilash, shtëpish pushimi në gjithë Shqipërinë dhe shumë favore të tjera, por me kalimin e viteve jeta e banorëve të pak të blokut u bë më e ndërlikuar. Zonja Donika, mirëmbrëma. Edhe shumë faleminderit që pranuat ftesën të vinit në Esencë në Report TV për të folur për një temë delikate për shqiptarët, po jo dhe ai delikate për ju. Ju keni qenë për një kohë të gjatë guzhinjere brenda në blok. Pa. Ma shpjegoni pak më shumë, lutem? Isha si të gjithë personeli ose shërbimi që bëheshe në blok, edhe unë isha një ndër ato punojnëset e thjeshta. Isha guzhinjere me detyrë. Sa vjeç keni filluar guzhinjere? Unë kam qenë 22 vjeç. 22 vjeçe? Që të mos them dhe pak më pak, por 22. Po, sa po mbaruat shkollën? Po, mbarova gjimnazin, pastaj shkollën e guzhinës që ishte një vit akademik, dhe në përfundim pastaj fillova punë këtu. Dhe që kur vajta në këtë kursës e shkollë, shkova me këtë objektiv, se ishte dëshira e familjes time, dhe fillova punë aty. Si e morët vesh lajmin që ju do ishit, do bëheshit guzhinjere brënda në blok? Ose do ishit e filan vilë, për shumë? Po, këto kryeshin nga këto, dhe me thënë, si rekomandime, ose si referenca, unë kam patur një komshi unë tim që ishte edhe kryetar fronti, dhe më tha, pse nuk filloni, thot edhe babaj tim edhe mua, që pse s'fillon atje punë e kështu, po duhet të bësh një shkollë për guzhinë, që ishte e për sa hapur, dhe këto vinin kështu si, do me thënë, vënde për të studuar njerë, pastaj për të filluar dhe punë, po t'ishte atje. A i vetë punonte në gardë, në fakt, edhe kishte si afrimitet aty, dhe unë e bëra këtë gjë dhe fillova pastaj punë. Ju thirën? Po, më thirën, edhe plotësuam ca dokumenta, formulare. E deglasuar, një kohë si që kishte lidhje edhe me biografinë. Biografinë që e kishit shumë të mirë, se ndryshe nuk mund të... Po, shumë të mirë, me thënë të drejtë, asnjëherë në familjen time, nuk... Asnjëri nuk ishte... Me biografi të keqe? Jo, biografi të keqe nuk ishim, por nuk ishim kështu komunista, po, nuk kishim asë një. As babaj, si shte komunist? As babaj, as me i tha të histori e vjetër e babajt, por në përgjithsi të tërë ishim pa parti. Pra, ju që filluat punë në blok, nuk kishit as tesër partije, nuk kishit as komunista? Po, kishim një qëndrim shumë normal, si shumë e shumë shqiptar të ndershëm. Si e mbani mend ditën e parë të punës në blok dhe te cili politikan punuat dhe te cila vili ishit? Si fillim, do me thënë, sa të njifeshim me mënyrën e
punës, dhe me thënë, ose se, si ishte shërbimi, se nuk e kishin aq kollaj të çoni direkt. Por objektivi ishte për në një familje, për shëmbu, që ata kishin nevoj për atë vënd pune. Dhe më dërguan në disa vila të cilat ishin me të huaj, me këto delegacione që vinin atëhere të partis, që trajtoheshin në për disa vila, që ishin jashtë blokut. Prapë të drejtorisë shërbimeve qeveritare. Që ishin jashtë blokut. Pak ndonjë, do me thënë, diçka me muaj, dhe fillova punë pastaj në familjen e njërit prej antarëve të byros. Që ishte? Atëherë ka qenë Akitoska. Akitoska, pra te Akitoska keni filluar në po, fillim fare. Po, në fillim, po. Në cilin vit keni punuar atje? Më zgaboj ka qenë 79-ta. 79-ta, 22 vjeç, a? 22 vjeç. Kishit emocione kur shërbenit në fillim? Sidomos në fillim, e kisha shumë probleme. Se te këta të huajt e kuptoj, s'kene emocion të madh. Te të huajt, tani? Jo, atere, kur filluat... Jo, te të huajt, s'kisha shumë lidhje. Do me thënë, rinim vetëm në guzhin, dërsa, kur shko në një familje, nuk ka mundësi të rish më vete. Do trazohesh, do shkosh, t'jaqosh ushqimin, ose ti shërbesh edhe diçka më shumë, ose të vini në guzhin, se ishte shtëpia e tyre, si përfituroj një shtëpi tani. Filluat punte Akitoska, që ishte sekretari... Ishte sekretari parë, më duke sekretari të qëndëror, parë. Po që... Neve... Dita e parë e prezantimit, si ishte? Ma treko pak. Pak, mund të kujtoj, po... Ti me emocionet atë impresionin e kisha, më, isha munduar disa... Di, do me thënë që të shërbija, të me po frimare. Kur e për shëmull e qova për herë të parë atë tabakan që i thoshim ne, me atë ushqimin e personalitetit, kur jam këthyër, do me thënë, nuk ndaloja nga e qara, nga emocioni, sepse, ua, se kisha të mundur, ose se përfituroja do me thënë atë, shërbimin, a kisha shumë, sot e kësaj ditë shërbimin, e kam shumë të vështirë, dhe në kuzhin bëj ligjin, për shumë, nuk e kam problem fare. Bile dhe po merdi njeri, e ruaj. Atë. Ju duhet edhe të gatuanit edhe të shërbenit? Po, ashtu ishte. Ashtu ishte? Në përgjithsi, ashtu ishte. Kishte familje që kishte dhe kamarier, por në përgjithsi, kjo pjesa e mesit, ashtu ishte. Çfarë hante familje e Akitoskës më shumë? Akitoskës. Hanin me shumë kulturë. Me shumë kulturë? Shumë. Sa fëmijë ishin? Kishte dy dje, dy vajza, dhe bashkëshorte. Bashkëshorte. Po kishte dhe nusët. A kishte dhe nusët, familje madhe shumë? Po dhe nusët kishte, kur kam qenë unë, po ishin. Pra ju gatuanit për gati... Gjashtat veta. Si filluan edhe, kishin nga një fëmijë të vogël edhe. Filluan pastaj të shtoheshin, normal. Po, ndo një gogja, se mbaj mënd vitet fix, sepse unë pastaj u martova dhe me fëmije këshu, dhe diçka, më thënë me vite, mund t'ishte... Po mirë, ju u martuat, kur filluat punë në blok, nuk ishit e martuar. Jo. Çfarë duhet të tregonit ju ndaj atyre që shikonin letrat e blokut për bashkëshortin tuaj? Po, duhet i tregonim të bënim këtë deklarata si që duhet ta pranonin këta. Ishte po dhe ata do ta studionin, po do ta studionin qëndrimin ndoshta politik, se me thënë drejtë ne nuk na dukeshe në një gjë çudi, ëh? Na dukeshe si të gjitha gjërat normale dhe ajo. Edhe e bënim. Po, sa kondenjet e pamartuar pra të ngrirë, sa të shikonin ata që a duhet ju pranonin apo jo. Si u thoshte burri që hë? Po. Si është, ma tregova për një? Po, a i priste përgjigjen, do me thënë, si kurse ishte njëri që kështë menduar të martohesh. Kryon të familje. Dhe më thosh, ha, u aprovova unë apo jo. Më pranuan mua apo jo, po dali, ku di unë, nuk na japin përgjigje. Dhe unë isha një qikë shusere. Por që, prap, brënda normalis, tani kur e kujtojmë, bëjmë shaka. Edhe na duket si... Ne ta provu partia burin, se ti punohen në një vënd të rëndësishëm. Pa tjetër, do ta studionin.
Qa hanin kryesisht, Donika, më trego pak? Dhe si në atë familie ishte karakteristik peshku, por që sot e kësaj dite, ato regulat, ato kulturën që kishin për peshkun, mos e vrit, mos e, do me thënë, mos e njëron e vesh shqiptarët, ku e doni peshkun e kishe bërsh ta idhim? Do me thënë, aqë s'kishen kulturë për peshkun, ishte gjuna afima. Unë kam marrë goxha kultura dhe eksperiencat e tyre, që i kishin sidomos këto prodhimet e detit, frutat e detit, ose ato, kur vinin ato ne, mua më vinte për të qarë kur bëja një pizë, bënin ata jo me maja, dhe e, me kalamare, të si që janë tani sotea, shu si që bën, edhe e shtronim atë me një farë salce ku ta dhjun, dhe e shtronim e pishim në furë. Edhe qysh do hanim ne këto, në se kishim i desi, mund të haja unë atë gjënë. Por, verdi dita që unë mbaroja dhe thosha mos kanë ngelur në një nga ajo dita, aq shumë u mësuam. Kishe kultura. Frigorifer të mdhenjë, besoj, jo? Familje madhe. Jo, normal, ishe normal. Frigorifer. Normal, sopa ishte një qike madhe, që ishte si profesionale elektrike, me korendo, me thë. Edhe, normal, ishte në një vilë. Ishin njerëz që ushqimet e mbetur ato ditës i hanin dhe ditën tjetër? Mund të ndodhte, por ne gatuanim, se ne me... për atë punë ishim me kujdes, bëjmë të kaq, pse të mbetet ashtu. Po dhe po të ngeleshe, ata të mdhenjt, ndoshta mund të ishin edhe pa qef, dhe mund të mos hanin, po të tjerë të hanin, normal. Përgjithsisht ushqime të zjera, të skuqura? Të zjera. Të zjera. Të dhe të skuqura. Të sot e kësaj dite, fiks edhe këtë gjë, e kam nga ata. Nuk hanin të skuqur, e kishin fobi, po thuaj se. Një patate të skuqur, gjim vjetë aty e saje. Do me thënë të zjera çdo gjë. Edhe gjellën, kur e bëje jo me skuqje, si ta zje, i thosha, po, zje e preshin. Këtë po më ndoj, po. Zje e preshin, dhe pastaj na i bëje, si kur dhe me vaje, me kryp, ta han. Ose, si, ne ishim suar, merë qepën, skuq, barbunja, të dhe pastaj hidhi ujë, bëje gjellë me mishe, me kudiun, ose pa mishe. Dhe më thënë, në shpite tyre nuk mbanë të era qep. Kjo është rëndësishme. Edhe mund të mbanë të era qep. Bisha ka e them për... Ta shimë, ta bëjmë farë, se qepër nuk është se pëlqenin. Po. Por jo gjellëra, jo të skuqura, jo atë gjënë që do me thënë, edhe sot e kësaj dite... Jo vajra. Është, brënda, dietave, brënda ushqimit të shëndetshëm, do me thënë. Shumë e shëndetshme, shumë e mirë. Po përgjithsisht zëvzek kështu kërkonin, apo kishin kërkesa specifike? Kishin kërkesat fix për regulat, për këto, do me thënë. Sepse ata i kishin bërë dhe vetë ato dhe normali dhe mua, po të më vishë në shpi, të më sjedhësh një guzhinjer, unë do të amësoj si dua unë. Do me thënë që do të... Mua më duke shë normali dhe kemi bashkëpunuar shumë, kohë dhe mirë. Nuk ishte në një gjë që nuk bëhesh dhe brënda normales. Keni punuar të Simon Stefani, po, të Haki Toska, mbasi, po, mbasi, dhe të Mehmet Shehu. Keni Mehmet Shehu, një kohë të shkurtër, pa aty ishte guzhinjer i parë. Keni punuar të Adil Çerçani? Edhe Adilin, kam zëvëndsuar Pascal Kostarin. Keni punuar dhe të Hysni Kapo? Edhe të Hysni, po pak ditë. Isha 6 orë bile atëherë dhe shkoja pak orë, i zëvëndsoja atë nevojën që kishim. Në gjithë të emra që përmëndëm tani, ku ka qënë baza juaj më shumë? Te Haki Toska? Haki Toska, edhe Simon Stefani. Edhe te Simon Stefani. Po më shumë te Haki Toska, dhe është ajo vënd i parë, do me thënë që... Sa ko punua te Haki ju? Te shoku me Haki? Me vite, mund t'ishte 6-7, mirë nuk më kujtohet. 6-7? Bëra dhe me shkëputje, më basi për shumë. Linda Fmit, shkova edhe prapër i fillova, diçka e tillë, nuk e mbaj mend mirë datë, kohën po, e punës. Sepse ishim dispozicion të gjithë drejtorisë, pavarësisht se ne vendoseshim aty dhe na përputheshin ato kërkesat që ata kishin, unë mund t'i plotësoja më mirë se sa një tjetër për momentin dhe punoja më gjatë aty. Të gjithë ato emra që përmendëm tani, Toska, Stefani, Kapo, Çerçani, diferenconi në shijet e ushqimit me njëri tjetrin? Apo për shumë kur vinë të peshku të dyqani i blokut, hajshet e të gjithë. Si ishte? Jo, kërkesat i bënin si mbas nevojës, se cili kishte
ato furnizimet e veta nuk ishin njësoj. Por që atje mund të gjenin dhe t'i mernin ato që ata konsumonin më shumë. Për shumë, një familie përdorte më shpesh peshkun, një familie tjetër përdorte më shumë mishin e qingjit ose mishin e viçit, diçka e tjë. Por që... Ndërhynin më shumë zonjat gratë? Zonjat ndërhynin. Për katëse, ndërhynin? Po, edhe mua po të mësjedhësh një këshu ndërhyn. Më ke lëre atë. Ishin zevzeke, më në qikë në... Mund t'a quaj zevzeke, sa më shumë kishin komunikim sa të duash. Pa knajsi? Pas e kishin provuar po të kishin pa knajsi, i prisnit mardënjet. I prisnit mardënjet? Shpejt. I prisnit ata, jo, jo. Po, ku e di unë? Nuk e di, ndoshta të dy palet ishin faktor. Ku banonit atyre, zonja Donika? Unë. Kur shërbenit në blok, po? Unë, tek Vasil Shanto, aty e kam pasur shpinë time, të prindërve, edhe afër e kisha, nuk e kisha larë. Pastaj shkuat në kinostudio? Pastaj shkova në kinostudio unë, se u martova. U martova. Tani më trego pak, si ishte kjo bota nga kinostudio ose Vasil Shanto kinostudio dhe të futeshe në blok? Se duhet andaje... Unë di që jam munduar shumë sepse ngrisha shumë herët. Edhe me fëmi të vegjel më se pyet. E leja atë fëmi në e qonë të burim në qerë dhe herë të ndruar, herë pa ndruar. Ora ishte 5, mëngjesit edhe dimër. Dhe Elia pa quar do të në qerë dhe se hapeshe qerë dhe nafër e kishim, nuk e qoja do të përshëmë u fëmin. Edhe do kapja autobuzin e parë ka qënë 5:20, sepse pastaj do qoja njërin fëmi tek mamaja ime në Vasil Shanto, prej aty do shkoja në punë dhe do kapja orën 7:30 që në 8 të nxirja mëngjesin. Dhe si mua ishim të gjithë besoj që punonin aty, shërbenin aty. Duhet ishim korrekt. E nisnit punën në orën 8 dhe mbaronit në orën 4, po të kishte nevojë edhe për darkë edhe mbas dite kombinonin. Iknit dhe vinit. 8 orë. Iknit dhe vinit ose rrinit aty. Iknit vinit, rrinit. Iknim vinin, po. Të paktën unë kam qenë kështu. Fëmijët përgjithsisht me kërkesa specifike në ushqim apo fëmijët? Po. Po dhe kishin ndonjë gjë që edhe se pëlqenin dhe e pëlqenin normale. Lëngu i frutave nuk mungon dhe në njerë, besoj, po i kishin veti, i bënin vetë dhe fruta, që i kishin në bache. I kishin në bloku ka qënë me fruta. Po, po. Mandarina, portokale, rezik janë akoma, nuk e di mirë. Nuk janë të gjitha. Nuk janë të gjitha. Një pytje, përgjithsisht në orarit e drekës ose të pas ditës, kur iknit në shpi, pra kur mbaronit punën, ose kur ndodhte që të vinit në punë prapë që të ktheheshit, shikonit në një nga udhëheqësit që ecte në blok? Për të ecur, po, esnin. Kishte orare që edhe në mëngjes kishte raste, edhe mbas diteve, ose kur kemi qenë në Durrës që shërbenim kone verës, ata në një vend të qetë kështu bënin këtë xhiron që thoni ju, edhe në blok. Kanë bërë goxha të gjithë gati. Hynit... Shqipnim dhe komshit, do me thënë, ata të tjerët që ishin. Po, hynit me fletëhyrje, apo... Kishit... Ne me fletëhyrje, po. Kishin emrin... Të kopsitur mire, të kopsitur... emrin foton, po të tëra. Qartë. Po, dieta bënin? Dieta, po thuaj se me perisa hanin, nuk është se abuzonin shumë, kur ishte festë dhe këshu mishra të nuk mungonin, por aty në për familje e ruanin goxha shëndetin. Ose kam qëlluar unë që ata ishin edhe të paqefshëm edhe ndoshta, po ishi merakli edhe për ushqimet me shumë kujdes. Sa ishte rroga e një zonje që punonte për bllokun, që gatuante për bllokun atë? Imja. Po. Me thënë të drejtën, unë kam pas pagën maksimale, sepse kisha kategorinë të lartë, që nga shkolla që dola ishte, do me thënë, kategoria me lartë, jepeshe për këto që mbaronin gjimnazin, dhe ajo ishte faza e fundit e mësimit të kuzhinës, do me thënë, të shkolla e kuzhinës. Pastaj, kur vinim aty, kam marrë edhe dy kategori tjera gjatë kohës që ishin në blok, që isha në blok, njerë në turizm dhe njerë në shkollë, kam marrë të fundit dhe ishte ora, ajo paga 12.500 lekë. Diku aty e kishte edhe një minister, një 2-3 mijë lekë më shumë, se kishte më të madhe, se sa unë. Ju dilte roga? Një 16. Ju dilte roga për në shpi? Neve po na dilte. Mblidhni në një lekë shumë? Mblidhni në një lekë?
Mundish, kishit mundësi të mbidhë më parë? Po shiko, në mungoni shumë gjëra atëre, për shambull, njerë në mungonte televizori, njerë koltuqet, njerë, shtë të them, do me thënë, një familje ere dhe frigoriferi, osobat, këto që filluan dhe të vilni dhe ne i shpenzonim, jo se ruanim në një gjë. Por që çdo gjë mund dhe të blinim. Po varet sa kishte pastaj. Ishit një vajzë e re që punonit në blok dhe si ishte pak, edhe për familjen, edhe për rrethin shoqëror. Keni bërë në një nderë të vogël, ose i keni kërkuar në një ministri në një nderë, në një person specifik? Me thënë të drejtën, kam bërë një dy. Ose ata kanë kërkuar njerëzit e afërm, në ndihmoj po, pak tek filani? Po, më kanë kërkuar, dhe unë atyre, po të kisha këto mën tani shumë të vështirë dhe kisha, se kam një sedër që, dhe me thënë, nuk e kërkoj shumë atë, e mbëruaj distancën. Më duket si etika, dhe me thënë, duhet të jemi brënda asaj. A i është atje dhe unë jam këtu. Por e kam bërë një dyre se si e re që isha nga që ndjeja shumë keqardhje, për shumë për njerëzit që më thonin, edhe çakër e re e bënë, do me të shkonë, spyet shumë. Kam patur një kushuririn e burit, qunin e dajës, më s'ka bë, po, a i ka qënë, dhe më thotë që, shiko, tha, mua do më internojnë, se i tha shumë, po, tha, sepse këshu vlaj, tha, më, i ndodhi diçka në telefon, e morën e këshu, ande këte, edhe këy punon të ndjekjet ambasadave, ishte këshu nga këto të sigurimit, shtetit. Më erdhi shumë keq. Si t'ja bëja, a e tash po i them, fundit. Bile, pati disa njerës që më thanë, po ti qa bën? Po ishe njerës të tyre, bile. Je, mos reziko për vete, po s'mu duk në një gjë, mu duk shumë normale. Aspo. Edhe këshu kam qënë, dhe me thënë, nuk shikoja me atë syrin, që ata mund të më bëni një gjë nga ana politika asë njerë. Se nuk e kam djerë, nuk e kam djerë, brënda me ata isha, mund të ndjeja gjërat të tjera, që distanca, regulli, ose disiplina, orari, këto, po jo këtë pjesën e politikës, unë se kam vuajtur kur aty. Nuk e kam djerë, pse të temë kotë? A ki Tosko si kërkuat në dhe? Jo, ka qënë Simon Stefani atyre, dhe fola pak me atë në mëngjes, fol me Filanin, më tha mua për sekretari. Folët pak me Akiun? Jo, me Simonin në mëngjes, kur i qova mëngjesin, i thashtë që shu kam një probleme, po tha, diskutoj me sekretarin. Me atë sekretarin, stuat të zë. Po, s'ka rëndzit. Edhe... Më ktheu përgjigje shumë pozitive, ai qëndroi në vendin e punës, po, shpëtoi dhe thoshte aman, më vjen të puth ekranin, domethënë kur ai edhe zdiçart deri më ke bër, po normal që ishte nder sepse po kështu rastesh, domethënë kam pa edhe një kam patur për një që nuk po verbohesh e një komshiu im, edhe më thon thuaj një çik se mos më ndihmon për të shkuar jashtë. Edhe i thash diçka, do me thënë, po prapë Simonit. Më duket se te Akiu kam qenë atëherë, edhe e rregulluan atë, vajti jashtën në Bullgari më duket, edhe diçka i ndihmuan, do me thënë, për mjekësinë, këto i nxorën atë vizën, ose kjo Ministria e Shëndetësisë, edhe unë kam dëgjuar që kanë bërë ndere të tjera në këtë formë, njeri i përshkryer. Kur hynit në blok, ndiheshe presioni, kishte presion, kishte... Jo, presion s'kishte. Apo është si të hyre sot të rruga ambasadave? Sidomos familjarët njerë, asë njerë, absolutisht. Për kundra zi ishin shumë të afërt në këtë prizëm, do me thënë, në këtë... Do me thënë, përveç këngës e zogjve dhe kalashëve dhe ushtarve, nuk ishe... Po, ato i kishin, po. Nuk ishe azit tjetë që kishe në një... qëtësi, po, këndonin guguqët, që e quen edhe pullumbat, dhe ashtu qëtësi ishte, në fakt, bot tjetër, në një prallë e madhe në për familjes ishte, po kishte gjërat bukrat, qëtësi, regull, këshu. Kishte luks? Po, luks. Po, mua tani, unë dhe si kur të mi e dukur shumë luks atëre, mua tani, nga këto që shofim, në themë, është ku e ku, s'ka në një luks të madhë. Në krasime kohën, me shtëpit e kohës ishte. Po, kishte. Po, prap, jetonin me në një luks këshu të tepruar, të... Jo, ata kishin mundësira, po jo për të thënë të tepruar. Të tepruar, ata shtinë. Dilnin shpesh jashtë?
po shkonin, po jo të gjithë, ata që kishin nevojë, që dinin çfarë se qysh se tek, domethënë arsyet e tyre, dhe shkonin, më duket. Shkonin. Mirë, do kthehemi prapë. Ndjekim pak minuta sugjerime komerciale. Keni qenë, kur keni shërbyer gjatë blokut, përveç se punonit në blok, punonit edhe në Durrës, kur ata shkonin me pushime, keni qenë jashtë shtetit me VIP-at tanë të blokut? Unë kam koçiduar, kam qenë. Po. Ku, për shembull? Në Paris. Me cilin ministër? Unë kam qenë dhe me Akitoskën dhe me Simon Stefanin. Nga sa ko? Erën e parë isha 2 muaj edhe 10 ditë. Me Akion? 2 muaj e gjysëm, po. Sepse a i bëri ndërhyrje, kështu dhe vajti gjatë. Ndërsa me Simoni një muaj, ka qenë një muaj. Dhe cilit vit me prafërsi? Do me thënë... 80-a, apo? 80-a, po. Ndërsa në bas 6 vjetëve kam qenë kur punoja ke Simon Stefani. Di që kur keni punuar te Vito Capo, po? Keni pasur edhe atje shumë emocione. Apo ishte edhe atje dita e parë? Si isha ishte? Në fakt. Isha i familie bukur shumë. Familia Capo? Po. Edhe ruaj një shumë respekt. Atë të ndimon të e përshëmë në ato, se të kuptojnë, ata ishin shumë... Sigurisht. Të menshur, kërë i themë ne. Unë kisha një tabakanë, dorë do të tregoj një histori të vogël. Po. Dhe kisha një tabakanë dorë që zbrisja me një ashensor, më duke të zbrisnja, po. Edhe diçka u pengove ata e bordura, dhe përja qoja zonjës Vito, një kafe më duke, diçka e ti dhe një ujë, nuk e di, dhe ishte me gjithë një nipin e vetë aty. Dhe unë u pengova, në fakt, nga jo, presioni sa e pashat, u pengova, kështu. Dhe po, musku i kishim atërë shqyrë. Dhe fa për mbajta, o, rathat e ta donika. Edhe ajo që të miqte ato emocionin, mua tha, të kishte që nëna tha, do kishte rënë për mbysta. Po ishte të ta donika, tha bravo i qoftë që e mbajti, tha shumë mirë vetën. Po me një zë karakteristikë, interesant. Po, pse shkuat në Francë? Njërë me tjetërin, pra njërë me Stefanin dhe njërë me Toskën. Po pra, ata shkonin për shërbime mjekësore, po, ata bile Zotja ki bëri atëherë një ndërhyrje dhe unë do merë një guzhinjerën, u bën gati ca guzhinjerë të mdhenjë në mosh, me mustaqe ishin guzhinjerë perfekt ata. Po në fakt, po koncidoj, dhe në fakt ata thanë dhe jo do marim atë vajzën, thanë që është pjekur në plazh me ne bashkë, thaë se ishte shtator, tetor, dhe ne sa po ishim këthyër nga plazhik, shërbimi që kisha kryer në plazh, do marim atë me vete. Dhe vajzëre që loja atëre fati dhe imi, ndoshta dhe merit e tyre kur, që më morën. Kur rinin në Paris? Ku qëndronin, në ambasada? Po në... Kishte, jo, kishte ca apartamente të mara me qëram duket, në direktoria shërbim shëritare, edhe aty flinin, hanin, rinin, punonin, do me thënë. Se unë, atë punë që bëja këtu, do bëja dhe atje. Mos bëja dhe në një gjë më dvogël më shumë. Gatuanit? Për të ndimuar, po gatuanit. Në mënyrë specifike? Po gatuanit. Kishin dieta? Po, kishin dieta atë gjithë që vinin aty. Edhe këta të klinikës, mjekët edhe neve të shërbimit. Do me thënë, Hakit Toska ka ikur me një staf prej sa vetash, për shumë? Kuzhinjere? Po, ishin një staf shoqërues. Edhe dy mjek. Edhe dy mjek. Dy mjek. Dy shoqëruese. Pra gati 4-5 veta nga. Ta, që ishte grupi. O ku flinit? Flinit në për këto apartamente? Ishte apartamenti, për shembull ishte dy dhoma kuzhin, një dhoma kuzhin. Atje kur rinte kryesori, ke një hyrje tjetër, rinin ata shërbimit meshkujt. Aty te hyrja atyre e fliau. Kishte dhomë bosh, e fliau. Si ishte vajtja e parë në Paris, që di atje ja shtetit? Për mua? Po, njiste e ca vjetë që ti? Po, shumë e re isha në fakt, shumë me impresionuar. Qaj ati, qaj? Atje kur qëndroja, po, se nuk do gjeja më njeri në Shqipëri, unë edhe vetëm qaja. Të gjithi gjeta në përvëndet ku i kësha lënë, po, ja që ashu ishte, presion i madhë, do me thënë e që dia e madhë, o zot i madhë,
20 vjetë unë se kësha parë në ndër tisha. Edhe më vinte dikushi, më thoshte, s'po e përmend, thoshte, qau, mos flimë, edhe qau, shiko kullën, se të tjerët se kanë në revist, thoshte, ti e ke këtu. Edhe bënim shaka. Po pastaj herën e dytë? Po herën e dytë. Në të njëjtat ndërtesa? Po, po, të njëjtat ndërtesa, ishin fiks fare, edhe ke ato ndaluam, dhe me thëmë, punonim, ata shkonin trajtoheshin në spitale, kështu vizitat e qërat që bënë, unë ndërko gatuaja. Për ato dhe po tishte edhe në një familjes gruaja, kështu që bënë. Edhe grupin paka shumë e ndimonim, se ishin dhe ata disa njerës që shoqëroni dhe do hanin. Shopping? Bëje shopping dhe një qikë? Po, do bënim qik shopping. Po si a dilje me kursimet të... Apo nuk e shpenzoje dietën edhe... Apo ishin qëmjet e lira, po, si? Po, naturisht, se ishin shumë të lira. Çmimet atje? Po, atje ku frekuentonim ne të paktën, ishin të lira. Me një dolar që këtu mund t'ishte, ku di unë, atje mund të blinje shumë. Edhe kishte rast të blinje dhe roba, do me një dolar, blej një kostum që lomte, ashtu ishte. Lirë, fare gjërat, do me thënë, ku edhe blinim, se nuk do na qoni ne këtë dyqanit e shtrejnëta. Bënin më bete politike në për shtëpi? Ja. Qa bisedonin kryesisht? Qar bisedonim? Po, vetëm ata. Qështje, ata. Ata. Kur ishe ti prezent? Po, si që mund të flasë një familje në shpi? Bile me shumë normalitet dhe me shumë, si të mund pasërti dhe regull dhe asë një gjëvë politike dhe me thënë arroje se mund të diskuton të njëri gjë. Festat më të mëdha bëheshin në blokë? Festat të mëdha, pra 28-29 ndori, apo bëheshin në palatë... Jo, bëheshin palatë brigatave. Më trego pak për këto festat të mëdha që bëheshin po, në palatë. Po, festat, unë kam cila ishte festa më e madhe? Do me thënë kam punuar dhe një pjesë vetë, mbas 90-ës, kam qënë goxha shefe atje, disa vjetë, që drejtoja shokët dhe stafet guzhinjerët. Pastaj për para, në mblidhin për shumë këta shefa të mdej, organizonte presidenca, apo kush i organizonte darka të mdaj, institetiste në ndori, dhe në list të protokollin e këtyre të gjithë guzhinjerve, futeshin të gjithë guzhinjerët e familjeve, të mundur, dhe me thënë ata që ishin dhe që dinin të punonin në një staf të mirë, dhe njërë ishte shefi, disa ishin pran shefit dhe vendimsa edhe punëtore. Por darkat bëheshin goxha madhështore, bëheshin. Edhe dilin me sukses. Tani këtu bëheshin festat e rëndësishme ku pritesh edhe trupi diplomatik, apo jo? Po, kishte datë për shembull, kishte protokoll për trupin diplomatik, ka qenë zakonisht mbas vitit 3 në janar, bëheshe kjo darka që kishte tradicionale e vitit 3, po bëheshe në janar. Pse se bëllot i madhë ushtimit? 28-29 ndori festoheshe shumë, vinin dhe edhe njerëz, edhe partizanët, ish veteranët e këshu dhe të gjithë këto, pas edhe trupit diplomatik plus. Do me dhe në festën e shlirimit, si që e festojnë gjithë shtetet më duket. Po, gjithë. Edhe bile unë kam qënë një rast, kam qënë festën e nëndorit më zuri në Paris, herën e parë dhe aty në ambasad bënte shteti jon personeli ambasadës organizonte atë darkën e simbolike të shlirimit dhe vinin të tëftuar. Edhe atje më more me gatim, besoj. Jo, ndimova pak në fakt, jo se bëra namin, sepse edhe ata i kishin mësuar gjëra dhe i blinin, i bënin. Ambasada kishte guzhinjerët vetin apo? Nuk kishte atëherë, kur isha. Jo, nuk kishte. Nuk kishte. Këto festat e mëdha që bëheshin me bollëk të madh në Pallat Brigadave, kishin gjëra që liheshin? Do të them se kush i organizonte? Më trego pak, po. Baba i kuzhinës shqiptare ka qenë Qemal Gjeli. Qemal Gjeli? Gjeli. I pa përsëritshëm. I zoti dhe për laps, dhe për të organizuar, dhe për të shpërndar punën, dhe për të bërë prezantimin më të bukur të tavolinave apo antipastave, si dhe më dhe nuk kishte një gjë që se kishte e njëri. Ka qënë
edhe Pascal Kostari, këto familia Kostari e famshme, dhe ai, do të thënë, kishte një organizim ose dorë për këto të rëndat, sidomos mishrat e kështu, dhe ai ka qenë goxha, kanë qenë goxha, kuzhinier të mirë, dhe të përmend dhe këtë Leoni Brarin. A, Leoni, pas të shirin që e gdhinim gjithë natën, dhe më kujtuat se sa herë e kujtoj të ashtë Leonin. Leoni nuk ka njeri, ishte unik. Sidomos, në zbukurimet që bënd të Leoni, kishim një shpreje. Torta. Dhe na thosht, po torta, të qante. Dhe bënd të gjdo lule të mundshme që mund tjetë, për shumë jargavanin. Po jo me këto macibanët që janë të ashti, me këto fondatinat, si quen këto fondyt, do me thënë, i bënte i vetë me duar dhe i ngjyroste vetë dhe i jepte pikturën më të bukur të mundshme, ti të kujtoje se ajo ishte një jargavan, një manushaqe, ishte një tufë me manushaqe, bënte, imaginoje sa delikate dhe sa e vështirë është ta bësh me sheqer. A i bënte të rënda filat e Leonit, s'kishim fund. Dhe kur mbaroi njëherë një darkë e madhe, të tërë gjemonin të merrnin baklavat që bëheshin, që tepronin, që mbesnin kështu. Unë gjemoja vend më vend dhe mblidhja lulet e Leonit. Dhe kur më mbajnë në mend tani shoqet, kjo tha pas ka rëshkit fare, kjo e ka mendje, ku hajnë këto? Merrem mi gru tha. Jo, i thashun këto, u çmenda pas tyre, u mahnita. Edhe kishte shprehje Leoni kur ishte kështu se bënin humore. Thoshte, ta bëj turirin në karot. E kuptom? Do me thënë, skalist. Të, po, po, po. Edhe unë nuk e arroja ta. Po ku kishte mësuar? Leoni, unë të se di. Shkollë guzhinës, po ishte vetë i talentuar dhe është ajo shpreha që o e ke ose ke, edhe Leoni e kishte me të pritës. Përveç tyre shefave, pa atë të talentin e zbukurimit. E mbaj mënd të rrugë Elbasanit, të kë rruga Gatit, të rruga Budi. A i dyqani i vogël me shpinë. Bëri një pasticeri të bukur dhe më duket e la tradit djalit me nusën, po. Më duket se ta shia në Kanada, se unë i vizitova ka shko, edhe kur kishte vajza ime ditëlindjen, ati e shkova bëra 20 trëndafila se i kisha fiksi. Nga këto trëndafilat që... Po që bën a i, që bën të a i me dorë, jo, ato. Po ju vetë bënit në një mbëlsirë për këta... Bëjmë, kam bruajtur. Atë tartën franceze të famshme me atë unë, me atë po, me atë... E pëlqeni dhe ata dhe më thënë tartën? Kur, tani? Familjarët jo, fatë klasë për blogën? Atje po, më mësoj moza jo, gjithraf me të vajza akijut. Ishte dhe ajo shumë bas gatimit dhe qëlloj që shkoj disa herë në Francë, ajo se kishte dorën pa qef, dhe më mësoja të tartën, e bënte shumë bukur ajo, dhe unë ka që atërem ka ngellur. E bëja koma sot e kësa dita të gjënë. Bënit në një ushqim specifik të tipit, për shumë lepur të egrë, breshka, bëse se duhet hanin në një gjë të qëdiqme, në i sorkave. Po, sorkave në bëjmë dhe sot e kësa dita, nuk ka pa dhe atërë e bënim. Një shariu. Jo, mishari u s'ka më bërë, them të drejtën. Bret kosat vinin, për shumë, aqë të freskta sa qëllonin, lëviznin këmbët akoma, kishin ato nervat, edhe kur i vje në Tigan, vazhdonin ato. Kam bërë njëherë breshk, mbaj mënd. Breshk uj. Breshk uj. Breshk uj. Ajo duhet ishte shumë e madhe, se mua vetëm një njësi, një 2-3 kile merë, bile se dhja që a ishte që ti kuqe. Edhe këshu, s'kishte dhjam fare, kërcistë të këshu, edhe mere gri e bëhe qofte, më thanë mua këta, e marova punë, unë e bëra atë së ku di unë, me qepe, me erza, me gjëre, shumë të mira dollën, ha, provojnë ma bënin mua këta. U thashë, kanë këta që vetë si pësëpoj provojnë. Ha, të pëlqyën, më thanë mua të nesmera, ku di unë, kur më thanë, i thashë, më pëlqyën, se qa isha e mishi, a ishte mish breshke, tha, e po mira, i ka iku të. Ishte mish breshkuj. Do thëmë breshka... E që atere s'kam gatuar më breshka. Breshka ka qenë ushqimi më i çuditshëm, se për shumë është dhe kalli... Po jo, edhe kërmiq, për shumë. Kush kushan dhe më shumë kërmiq? I hante. Kishim komshi aty që i hanin, dhe na i sidhin dhe peshesh këshu në qese, unë i kisha shumë fri. Atere dhe ere... Mund të athejni se kushë, se nuk ka në një problem. Po, ke koleka përdoreshin shumë. Dhoro, aty po ishin të shëndechme se normal. Ato
bota i konsideron të shumë, po sot e kësa i dite këtu. Dhe më thënë, Spiro me bastun, me vetë? Po, po, i... Palat brigadave? I fuqishëm, shumë, shumë i zoti. Dhe i mblit dhe ato i kishte, dhe lakrat e egra e këto të tëra, po, po i kishin... Do me thënë, ajo kultur ishte, që dhe sot e kësa i dite, ato kanë fituar. Unë vetëm për kuzhinën di të flas. Po deshe pa fund, vazhdoj. Këto ishin ushqimet specifike, pra? Po, ishin. Nërsa në ditën e përdiqme, gjellët gjithmonë të zjera, jo barbunja... Të zjera, po, edhe ato, mundësisht të zjera të gjitha, gjellonte. Po, mishi nuk përdore i fare? Po, dhe mishin përdore. I skuqur, tav, apo... Ja, edhe tav koste, si që janë mishra të ashtë, edhe gjellën me perime, po mundësisht, për shumë mishin të zjenim, jo, me skuqje me këto pjekje të këshu, edhe pjekja mund të ndodhë, edhe biftekur, piletot, i kishin shumë. Dhe me thënë, po, pak të pjekura, jo të thara fare, jo stangu, e sferral kishte në një që e donte dhe ashtu dhe me thënë me gjak nuk para, po ato edhe të derit, për shumë ato filetot e derit edhe ato të vitësit i përdorënë. I përdorënë. Kishin kërkesa specifike të tipit e kemi parë këtu në këtë vënd kër ishim jashtë, mund të kenë marë të shkruar në gjënë dhe ja u jetë një... Ka ndodhur, ka ndodhur, ja për shumë ajo të arë të ashu ishte, ose atje imë soni në një gjë që ishte ma, po kishin vetë traditat e tyre, për shumë këto arapashët që a janë këto, në me thënë, edhe të mbajmën të kë Fatmir Gjelja i gëzhinjeri me Metsheut, dhe aty për shumë shikoja bënin këta rapashin me qinqë. Qemal Gjeli? Po jo, Qemali është gjaja vetë, kjo ishte nipi. Ishin të dy gëzhënjerë të shkëllqyër, por që Qemali ishte profesor, ishte me madhë, do me thënë që këta ishte gjaja. Dhe e bënin, do me thënë, tradit njerë në dimër, e kishin këshu si me qef, këta rapashin me qinqë, edhe me ato zorët, brëndshmet, e qanin si nga Vlora, ati e kishin, edhe këte e përdornim edhe neve, ose ato me snikun, me mishë, me këshu, i bërni dhe tradicionalet, po i bërni si mes anës tyre, dhe me thë. Si që mund të bëj një familje me tradita këtu, ne vazhdojmë akoma, bëjmë ashtu, kemi plot, nuk e di për tyja, por ne këshu jemi. Barbeky në obor, bënin shpesh? Qëfar? Pishnin mish në obor, shpesher? Në për oboret e vileve? Nuk kam patur, në fakt, nuk, ja, s'kishtë. Mund këtë qënë një familje që mund se kam frekuentuar, po këto që kam qënë unë ju. A hengje. Njërës të pastër përgjësisht, apo... Nga qëfar drejtim, po shumë të pastër. Flas nga ekonomia shtëpijake, nga pasaktia. Shumë të pastër, shumë, sidomos, do me thënë, të dyja, të dyja. Bile i thosha atyre, po ju prandaj më morë, po të morëm se ke qënë atje. Do me thënë, asaj familje si kështë dalë, nami që ishin shumë të pastrë dhe një koqirë, dhe unë do shkoja dhe atje, se isha dhe përmetare, unë edhe nga mamaja, se jo nga babaj, po e përdora shumë atë emrin, përmetare, përmetare, dhe pastaj, kur unë babaj më erdhi keq, thash po pse them përmetare unë, po nga bloku, se i preferonim përmetare të shumë. Si, ku ju gjeti demokracia, ku ju kapi? Mua. Ishit po, ishit në blok e ndë? Në blok isha. Kam qënë ke Simoni atëre, ishte këtu ke kjo vila që sot është ambasada ruse, më të ka bërë, para Zvicerianës. Aty kam qërë në fakt. Edhe ajo rëmuja madhe që ndodhi atere, banë më në besoj. Po, sigurisht, po. Dhe që drejtoheshin tek bloku, dhe unë që kisha vlajnë tek ajo krau tjetër, se ishte nga këta nismëtarët e PD-s, vlajnë, nga ta të minjerës, Klement Shainin, që ose, edhe ishte se sëron, edhe kam këshu shumë nostalgji, a i kishte gjithmonë me rakun tim, edhe, po qarë të nga ndodhje, s'ki frikë fare, thoshte se s'ka njeri punë me njerës, o ne bëjmë politikën tonë, me gonë qikën e me këto të gjithë. Ishte e shikonit me angst ndryshimin e sistemit politik nga aty brënda? Po, me frikë. Me frikë, e? Me frikë, se filluan dollën tanket, bajmën të rreth e qarkë bloku të bëjnë një gjë e frikshme, ndërko që ne ishim brënda, edhe unë se qarë përgatua, ja bajmën të atere, edhe e morëm hikëm pastaj që aty, e morëm atë tavën edhe e quam të kënjë familje, krushqia e këtyre, e quam andej papjekur, që të piqesha andeja. Edhe këshu ishte,
Ata si e shikoni situatën që ktheheshe? Si ishin aty, vetëm fëmit kisha, mbaj mend një nuse dhe diçka fëmit këtu ke kjo familja ku isha tashin në këtë kohë, domethënë. Nuk i kisha. Kishin patur shanse për të shpëtuar, për të lëvizur, për të ikur. Nuk i mbaj mend, po e di që si ishin në shtëpi, ose ishin në përpunë ndoshta. Edhe gjë e shkurtër ishte, momenti i shkurtër dhe në ndonjëm disa ditë pa dalë, në punë më duket atëherë. Ashtu. Pa shumë më duket se dol, nuk vajtëm disa ditë në punë. Më pas kur ndryshoi sistemi, vazhduat ende në blok? Unë po. Në vilat qeveritare? Po. Edhe morëm, domethënë shkonim në drejtori, grumbulloheshim të gjithë personeli dhe bisedoni, merë pasere si do bërë një qështek dhe avash-avash u lirua në vilat e blokut, ndërko, dhe neve shkuam dhe ca kondë njëm në palat brigatave, brënda dhe jashtë. Dhe pastaj, kur rehabilitoheshin ose ndryshoheshin destinacioni këtyre vilave, këto rezidenca, do me thënë, u këthujan dhe shkruanin atje që ose të kujtohet. Rezidencë qeveritare. Po, rezidencë qeveritare. Dhe tek vila një, që tani nuk ekziston në Shëmbur, aty u caktova që punova unë, disa shok të mi shkuan ke 30-ta, ca ke njëshi, po njëshi u hapë më vonë në pak. E para që u hapë ishte kjo 31-shi, vilan verit, u hapë më vonë, sepse kishte ca probleme, jo magazina, dhe kjo u hapë para, vilan një ishte më kollaj që punoja unë, aty u vendosa në fillim, edhe filluan të vinin delegacione të huaja. Pati goxha dyndja atërë, edhe filluam të bënim ushqime, gjëra, ishi në një vilu vendosën disa guzhinjerë dhe personel tjetër për këta të NATO-s, banka botërore, diçka pati një vil, u bënë këshu, dhe me thënë këta u shpërnda, dhe me thënë, undrua destinacioni nga familjet e blokut, u këthyë në rezidenca qeveritare. Demokracia nuk ju hoqi nga puna? Disa i hoqi, në fakt. Juve? Mua jo. Dhe ku e mbyllët pastaj jetën, ku, dhe më thënë, karirën profesionale, ku që ndruat më vonë në palatë brigadeve? Jo, ishte emrimi, dhe më thënë. Në palatë brigadave, unë u emrova në basi ika nga vila. Ika nga vila, sepse ajo vila ju dha pronarit dhe u shëmpë. Sot i këtë ditë u shëmpë vila një. Pa aty punova disa vjetë me delegacionet që vinin për shumë për atat bankës botërore, të NATO, se të gjitha këto, do me thënë që vinin, ne i akomodoheshin në domat që u këthuje në hotel, dhe guzhina bëri këtë destinacion. Kishte salat e ngrënjes, në cilat vinin po këta të huaj, edhe shqiptarë filluan të trupi diplomatik të gvila një, fillonin të shtronin dreka, darka zyrtare. Thuhet që prapë në bazë të drejtorisë shërbimeve qeveritare. Thonë që njerëzit që kanë jetuar në blok, pra ministrat, kanë qenë gjahtar të mërshëm, gjuanin shumë për gjë. Gjuanin, se na trëmbe. Silnin kafsh? Gjueti. Gjueti? Silnin. Silnin, kush ishte më shumë ja pasionuar? Nga Mehmeti gjithmonë na vinin këshu si shapka, si qa ishen këto si shpend. E shpendësh. Nga Mehmeti? Nga Mehmeti, ndërsa nga nga Hysniu? Kush? Nga Hysni Kapo? Jo, nuk mbajmë nga Hysniu. Hakiu? Hakiu, Peshkun. Peshkun? Po, por që unë atëko isha aty dhe mbajmë të kam që njerë në solën këto të kadria zbiut, një ca peshë të mdhenjë këshu, ishin levrek, po e kalonin atë, do me thënë, 6-7 kile njëri, ishin 2, të kapura këshu me dzuk, me zi i qova ke vila, edhe do li veta i në fakur me dha, ja qova ke Adilje. Aty, po i operoan, pasaj i konsumuan. Po këshu i jepë në ushqime njëri tjetrit? Po ja, këshu pra. Këshu bënë, në? Po, ose kur bënë në një likon. Dera të egrë? Kishin komunitet. Dera të egrë gjonin? Edhe dera, po, edhe dera, pjesë dera është në vinin, po. Dhe më thënë, që kapte njëri e qonde edhe të tjetëri? Po, e bënin asho, e bënin. E shpërndanin të njëri tjetëri? E bënin, e tashim më kujtuaj që më pytet. Faleminderit për intervistën. Të lutem. Mendoja se do më thonit në një gjë më shumë specifike, po shoj që keni kaluar shumë mirë në blog, keni pasur një punë shumë të shëndetshme,
ju ka pëlqyer profesioni juaj, edhe keni shkuar goxha mirë me njerëzit që kanë jetuar nëpër ato vila. Është meritë për bashkët dhe domethënë kushdo që të ishte për të punuar disa vite, nuk mund të bëj fallë, so do jetë normal, natural, sepse është interes tamam i përbashkët. Duhet dhe ata të jenë të qetë, të ishin të qetë dhe unë e qetë. Pastaj po pe vetëm punën, se unë s'kisha shkuar të bëja politikën atje. Për politikën ndoshta diçka s'do më pëlqente dhe kam qenë dhe natyrën kështu se më kujtohet një herë dënuar një shoqen tonë, donë ta ishin se kishte munguar një të diel, ajo kishte pas një dasë, më ku dëgjon. Nga këto që punonin në blok? Po, kushinjere e blokut, ka që dhe ishte komuniste. Dhe ishim në një mbledhje, se u bëhet një mbledhje me kolektivin. Dhe ishte shansi fundit. Po, unë edhe ere isha. Edhe që të gjitha këto unë gritën e unë iqme. Si formale isha në mbledhje, kam qënë pak oponens që ta dish. Dhe kur filluan gazetat në fillim, në 90-ën, jo në 90-ën, atëherë i binte, po, që unë ndryshua këtë destinacionin. Dhe unë e fundit po thuaj se u vendosta në punë, sepse i lexoja shumë gazetat, këto të Nikolesit, të qa ishin këto atyre, unë i kisha kështu dhe me ata shefat, mi po ata si duket vinte mire, kupton? Unë me ato drejtsin time nuk kuptoja se, po dale tonin, zdonin ata se ne ishim do inercia do ruan të bloku një jasme. Do t'u ikte vëndi punës, ku t'i gjohën, ta shi, unë se me doja ashu, asë për vete dhe asë për atabile. Se më vinte ke, jetë për ata t'iknin nga puna, e kupton? Sepse pati goxha ndryshime atëre. Edhe ngritën aty në mbledhje, filluan, do ike ajo nga puna, se kishte thyrë, por ajo nuk kishte në një disiplinë, se ditë e djelë, tjetra kishte dasëm. Në fakt, duhet të dilte në punë, sepse i kishte thënë atyre që kam dasëm, dhe ata nuk i kishin dhënë leje, më kupton? Familia, si kur t'isha unë vetë. Po miri, thashun, se do ishni nga puna fare këtë shejeni, thashun, po, fa. Po se si kërkoni një, jepni një dënim më të lehtë, ta ç'është kjo e hequr nga puna fare tjetër, e familjare, nën, fëmijëve kështu. Ajo pastaj gjithmonë mirë ka punuar. Edhe këto komunistë shoqet e veta s'po e mbronin. Nuk e di, u habita, fidoi ai shefi, se unë kujtoja se dhe atë e kishte kundra. Edhe tha, po që se ka keq doni ka ta, ne mund t'i japim një shans kësaj, tha. Edhe ajo sot e kësaj dite, ti tha më ke shpëtuar nga puna, se që më të më heqim, tha mua. Po që shkëshu do t'ishti ti dhe komuniste? Përgjithsisht punojnë si si ju, si ajo, i hishtnin, kishte qik raprezalje të këta? Apo? Tani raprezalje, kishte në një që... Kishte pak në isirja të mdhaj, të shpreshin... Po nuk para i merin vesh, oti, se nuk ishte aje që kolaj. Marë vesh nëse qa bëhet tek një familje tjetër, apo tek një vënd pune tjetër, se cili shifte atë, ku jemi aty. Po aty ku isha unë, nuk kishte më së marë veshje. Mund të ndodhte që të bëheshe me fëmijët vegjël dhe atyre si ja u plotësoje do të orare të këto, se të donin më shumë, më të lirë më këshu, edhe mund të ndroheshin. E fundit edhe të mbyllin me kaq, te kafja e madhe, te kafja ku shikoheshin, kishte shtëpia e pritjes në qendër të blokut. Po, ajo njëshi që shquhet. Kush e priste më shumë njëri tjetri, Mehmeti Enverin apo Enveri Mehmetin? Unë pak kohë që punova atje, kur erdha nga Durrësi, e pinin këtë kafen, dallë, fruta, qa ishte kjo, ishte kinemaja dhe shikonin filmat aty. Por, i pari vinte Mehmeti, zakonisht, dhe priste Enverin. Kishte raste vinte, kishte raste zvinte pare. Pa i ishte i regullt. Edhe i kujdeseshe për ta. Me pak fjalë, vinte Mehmeti, e priste. E priste. Dhe kishte raste që... Edhe zvinte fare. Që bosi nuk vinte fare në... Që lomte. Pa ma i e priste. Edhe vinte, e priste. Edhe ishte, si kur tishte një shoqërus, do me thënë, jo si kur tishte kryeministri. Me sa këshu, na duke shënë ndoshta. Pra kishte një gjutë trupi pak si më të... Jo dhe shumë të lirë, si të thua. Jo, ashtu ishte, a ishte dërvjellët, ishte e këshu, po, a ishte e këshu, interesoheshe për vëndin, për këto. Kujdes këto, jashtë që nuk i keni të mira, regulojni, sepse do vinë të Enveri. Bërtiste, bërtiste. Po jo, bërtiste, po e kishte atë tipin vetë, ashtu, si të rëndë pak. Pasa, nuk komikoja shumë, vetëm dëgjonim shu, se binin kamarire të tronditur të ashu edhe. Normal, shërbimi ashu ishte. Faleminderit, Donika. Të lutem. Ishte kënaqësi edhe për mua. Edhe për mua, shumë. Kjo ishte esenca jonë me nostalgji, me nostalgjinë e Donikës dhe njerëzit të tjerë
CEO që kanë punuar në blog, do të kemi dhe histori të tjera, ju mund na shkruani vazhdimisht në numrin e telefonit që është afishuar shpesh herë në ekran, do të shihemi herën tjetër, natën e mirë.